Peshku i blerë nga një tregtar ambulant i mbërritur në fshat me një furgon dyshohet se është shkaku i helmimit të 5 personave në Turan të Tepelenës. Antarët e familjes Dervishi dhe një mysafir kanë shfaqur shenja intoksikimi me njëherë pas darkës. Ata janë dërguar fillimisht në spitalin e Tepelenës e më pas për shkak të gjendjes së rëndë u transportuar në Gjirokastër. Burime spitalore thonë se në gjendje më të rëndë është një 77 vjeçare e cila ndodhet në reanimacion. Peshku po patjetër, blerë. Po shek nga, nuk e di. Mjekët e spitalit të Gjirokastrës thonë se po bëhen analiza për të përcaktuar shkaqet e helmimit, ndërsa familjarët e të helmuarve thonë se tregtarët ambulant të peshkut janë të zakonshëm në fshatrat e zonës, por pas kësaj ngjarje që mund të çonte në pasoja të rënda, ngrihen dyshime për kushtet në të cilat tregtohen këto produkte delikate. Edhe bëhemi kurioze marrëm në 1 kg peshk. Mi po jashtë vjen puna. Kështu që mirë të mos konsumojnë fare peshkë, të mbledhë mendjen. Rasti duhet të shërbejë si një alarm për institucionet që kanë detyrë kontrollin e produkteve që shkojnë në tryezën e konsumatorit.